Imi në hapësirën e ebisedës në studio, me ne për një intervist na ka ardhur në studio zonja Jorida Tabaku, deputete e Partisë Demokratike, përshëndetje mirë sërdër. Palemderit këne isi. Përshëndetje zonja Tabaku, tashmë ju keni qënë shumë aktive, madje keni marë pjesë dhe në mbledhjen e ere, e cila vendosi për qëmimin e rritë energjisë, madje keni argumentuar dhe në përmjet deklaratave, por dhe në përmjet grafiqeve, se tashmë qytetarët shqiptarë do të paguen më shtrejnë nuk do të jenë 21.000 shpreni ju, por 100.000 qytetarë që mund të preken. Po, është e vërtet, unisha ditën e premte në mbledhje në e, eres, ku diskutua në faku miratua rritja e qmimit energjisë elektrike, e mora vesh rastësisht, ishte hera par që një deputet i parlamentit Shqipëris shkon të atje, të pak të në kështu më tha dhe kretari eres, Ere vetëm fjesht formalizoi vendimin që kishtë e marrë qeveria shqiptare. Qeveria shqiptare e kishtë e rritur, nga 9.5 në 22.89 lek. Keshi kishtë e marrë këtë vendim, Ministria, zëvëndës kërë Ministria, uh, Zonja Baluko e kishtë e formalizuar dhe e kishtë në quar tek ere. Ju e shprejkë një shumë qartë në përmjetë grafikëve në fakt mm -hmm. uh, grafik situatën, po. uh, ku uh, për pëthuaj se uh, 100.000 familje shqiptare qmimi energjisë elektrike do të rritë dheri në 4 herë. Kjo rritje qmimi të energjisë elektrike është e pa uh, e pa bazuar në fakte, është e pa argumentuar, por nga nga tjetër nuk ka asë një vlerë reale se si që mimi shkon 4 po herë si më keni shumë. Po si kemi në zjerë zonjë tabaku, 100.000, ju thoni qeveria ju premtoj që do paguani më pak, në të vërtet do paguani më shumë për të njëtën sasi energje që shpenzoni. Tani, në qënë mishë nuk e kanë zjeru në kanë zjerë qeveria. Unë ku shkova në mbledhin e eres, më dhunë në dispozicion uhum. disa parashikime që ato kishin, se kush ishin grupat, fashat e familjeve që shpenzonin energji, dhe ato lëviznin nga 75.000 në 100.000 familje në periudhën pikë Qeveria shqiptare dështoj që të ipte transparentës për, përse ishte logaritur këtë qëmim. Sot, Kosova ka një qëmim 12 lek kWh gjatë periudës natës. Maqedonia e Veriut e ka 10, Serbia ka një qëmim uniform 9 lek dhe janë të gjithat këtyra në lekë, kilovat orë, Ndërkohë që Shqipria për këtë fash ka qmimin më të lartë, jo vetëm në rajon, po krahasuar me gjithë vëndet e bashkimit e Europian, duke pas parasysh që dhe pagat, po një kosish nivel i jetes, ose shumë me i ullët se këto vënde. Qeveria Shqiptare në mënyrë abuzive e transferon koston që do të ketë ajo vetë për blerën e energjis të këto familje. Ndërko që nga anë atjetër, është e pa konceptushme sepse qmimi duhet të rritet në këtë nivel, sepse 70% e energjisë prodhohet në vënd, 30% e energjisë meret nga jash. Pra, edhe në qofë se rritet shmimi e energjisë në trejtje ndërkomtare, kjo nuk e justifikon rritjen për uh, një grup ka ishtë madhë familje. Mirë, si për shumë se duhet ishte, të zonja të banku në mos uh, ajsa është përsektuar të shumë. Qmimi nuk e duhet të ndryshonta. Uh, ne nuk duhet të harrojmë që qmimi energjisë elektrike për pothuaj se 600.000 familje mm -hmm. është rritur në 2014-ën. Qmimi për bizneset është rritur. Bizneset sot janë nëzirë në treg të lirë. Ndërko që një grup tjetër biznesesh në fashën e bizneseve të mesme paguaj një qmim shumë herë më të lartë, nga nënd ka shkuar në 16 lek kilovatorë. Por si pra, përbalohet kriza, është që ja, sepse është një... Kriza përbalohet duke administruar parat publike. 500 milion euro kanë shkuar të keshi për blerje në energjisë, Keshi nuk duhet luën dhe në bursë, në korik, në gush, në shtator. 500 milion euro qa për juda, që ka 2013? 500 milion euro, po, janë kredit për keshin, ndërkohë që 60 dhe 60% dhe gjithë garancive të sektorit uh, publik janë të gjitha për keshin. Kesh ka parat aty, në qofës administrojat më mirë. Sot, kesh është një nga ndërmarjet dhe të treja ndërmarjet e energjisë elektrike janë nga ndërmarjet me shpenzimet më të lartë operative. Gjdo ditë në shojmë se si media, shëqëria civile, organizata luftës, të luftës kundër korupcionit, denoncojnë faktin që ere që kesh ka shpenzimet më të larta ka abuzimin më të lartë, ka korupcionin më të lartë në këtë periudhë krize, besoj që duhet të administron të më mirë fondet publike. E para dhe e dyta, vjetë në korik gusht shtator, institucionet që meren me administrimin e energjisë elektrike kanë shqitur në periuda kur nuk duhet shqistin sepse qëmimi ishte shumë i ullet në bursë dhe kanë blerë me qëmim tre herë më të lartë, dy ose tre javë më pasë. Kjo ka shkaktuar një kosto tjash zakonshme dhe kjo është kosto korupcioni. Pra sot rritja për këto 100.000 familje vjen vetëm si rezultat i krizës mënagjimit këtyre kompanive. Në qovëse këto kompani do ishën administruar më mirë, në qovëse korupcioni nuk do ishte i lartë, në qovëse do kishim një prioritet shpenzimesh, si shë thotë fëmënëja, Sot, qeveria shqiptare duhet i bronte këto familje dhe jo të tarifonte dhe të riste të shmimin e energjisë elektrika. Në gjitha të ka një paket sociale antikriz e cila po ashtu i bashkan gjitët e të mënyrës e si qeveria parashikon si strategi për të amenagjuar të gjithë situatën, ju jeni shprejhure dhe kunder saj. Se, cilat janë argumentat të uajtë? Se të nuk të ka të paket, të paket antikriz, prende e më shprejur kunder, se në do kishtë një paket që do mbështes të ekonomin, sigurisht që do të kisha përshëndetur dhe s'ka mas një kompleks që të përshëndes gjdo gjë që mund vi në mbështetje të shtresave të ndryshme uh, sociale. Qeveria e pranoj vetë që këtë herë neve nuk kemi një paket antikriz, ka pasur një paket tre muaj më parë për fundojnë një qeshorë, të shmë ndodhemi në kushtet ku kanë bërë një ndryshim të bugjetit, një ndryshim rutin të bugjetit, duhet të kishin bërë që në korrike bënd tani dhe si rezultati këti ndryshimi për pensionistët rritet 33 lek të reja në ditë, 330 lek të vjetra, për grupet sociale rritet 600 lek të reja ose 7.000 lek të vjetra në muaj. Dhe krahasuar me rritjen e të që në disa produkte shko në 30%, kjo është e pa përfilshme. Kjo është arsye që e kam krahasuar. është e pa konceptushme që qeveria shqiptare të vinë parlament dhe të thotë që ne po ndryshojmë bugjetin e shtetit dhe po japim kompanive që marrin tendera një fond shtes. Po mbrotja sociale ku është, qeveria të majtëve ku është. Kjo është ajo që unë kam kundërshtuar, sepse nuk ka masa për të përbaluar këtë krizë, sidomos tani që po vjen dhe uh, dimri. Partia demokratike, jo vetëm ju, ju personalisht, ju keni një platformë, do shta nesër ju jeni për të ardhur pra në, në ta quajmë qeveri hije, pra një platformë, një krizë, tja propozonit qeverisë, duke bërë dhe një tryezë, jo vetëm pa. me fjalë në kuvëndë. Në rëtil tje, tje gazetari vjetër, dhe besoj që të kujtohet, që tre muaj më parë, ne provozuam një rezolut me vjetë masa, ku energjia, qmimi karburant, karburantit tishim pjesë e saj, dhe janë pjesë e programit Partisë Demokratike. Êshtë e vërtet, ashtu se qëtu ati që ndoshtë në retorikën e politikanëve, këto mbeten në kuadrin e fjalëve, diskutimeve në parlament, po për t'ju larguar asaj, asaj retorike politike, ne propozuam një, një plan me 10 masa. Ky plan me 10 masa uh, kishtë parasysh edhe sektorin e energjis elektrike dhe sektorin e karburandeve, po një dhe masat sociale. Uh, ne nuk duhet harojmë që sot bugjeti shtetit ka marrë rreth 450 milion e euro shtes si rezultat e rritjes e qmimeve. E gjithë rritja e qmimeve ka prodhuar më shumë taksa për bugjetin e shtetit. Dhe sot është detyra tyra i qeveris që këtë rritje taksa sh të shpërndan dhe në ekonomi, sepse duhet pa tjetër që të stimulon dhe ekonomi që të rrisi konsumit. Për ndryshën, ne do ndodhemi në një situat ku ashtu si që ka filluar të ndodhe, qytetarët do fillojnë do konsumojnë që të mone më pak. Dhe kjo do reflektojt për sërim bugjetin e shtetit, sa a i është një qark, nuk, nuk kanë se si shpenzojnë qytetarët në nuk ka të ardhura disponushme. Ka një lajmë të ditës sësot me zonja Tabaku, se i takon në një konference ku është bërë medije edhe bilanci se zone i turistik bëror për këtë vit, ku janë dlerësuar edhe arritje, si që është rasti rritjes prodimit e brëndë bruto nga 4 në 17%. E bërë kjo editur nga kureministri Edi Rama, por edhe në lidhje me numre e turistëve që kanë vizituar Shqipëri. Nuk është kjo një aspekt pozitiv ekonomik që ka marë Shqipëria këtë Unë e kam djekur me interes uh, shifra që janë publikuar për po. turizmi, sepse turizmi uh, gjatë gjithë periodës e verës, sepse turizmi është një nga dy sektorët që ka vlerën më të madhe në produktin e brëndëshëm bruto, je përthuaj se 20% të produktit brëndëshëm bruto, 20% i ka bujësia, dhe janë dy sektorët lidur me njëri tjetër. Në kemi një uh, uh, grup të madhë të, të, të uh, qytetarve uh, ose banorve të, të Shqipërisë, të Shqiptarve, cilët jetojnë gjatë periodës verës. Dhe kë grupë me këto dy industri të lidhura ka qënë për përpëthuaj se dy vite edhe prej pandemisë mm -hmm. në një kolaps total. Kështu që rritja e këti viti, krasuar me vitin e kaluar asë një vit më parë, sigurisht që është më shumë se që ishte pandemija nuk ka pëse neve të matëm me një vit kur Shqipëria ka ishën e mbyllur. Në 2019 është uh, bërë, më të kra, bërë krasimi. Krasimi është bërë me dy vitet uh, më përpara dhe uh, unë gjykoj që kjo rritje nga uh, në, në krasimi me dy vitet uh, e shkuar është të rezultati i hapjes. Sigurisht në qofse ka turist shtes, në qofse ka të dhënat cilë të cilët tregojnë që ka pasur një aktivitet të shtuar, këtë janë gjitha për të përshëndetur, por gjithë dhe gjë ka ndodhur si rezultat i faktore të jashtëm dhe asë që ka bërë qeveria. Ne duhet të, të, të kujtojmë që nuk ka pasur rras një paket për turizmin, kur në gjithë vëndet e rajonit ka pasur një paket për turizmin. Ne jemi i vetëmi vënd që sot ka ullje taksash për hotelet dhe pesyje për të ndërtuar hotelet dhe pesyje, ndërkohë që nuk ka për bizneset e vogla. Ndërkohë që unë mendoj që avantajë i ofertës turistike Do shqiptare... Dojë për të dërë një ekonomisë, sepse ka një numër të matë punonjës, si që menagjojnë pikërish nga këto Jo, nuk është e vërtet. Biznesi Hotelierik. i vogël, biznesi i vogël, si jelë po 70% të punësimit në, në pak të në ato zona. Avantajji i, i ofertës turistike të Shqipërisë nuk janë betoni dhe hotelet me pesyja. Kam takuar një ambasadori, cili pak ditë më parë më tha, shkova në juk të Shqipërisë tha, dhe nuk prisja që të shifja Manhattan i tha, sepse unë shkoj në juk të Shqipërisë për ofertën turistike të hoteleve të voglet, plajëve të paprekura dhe Shqipëria është duke humbur këtë avantaj konkurus që ka pa, pasur në krasit. Edhe zhvillim duhet, apo ja? Po, sigurisht, po e balancuar, se ti nuk mund të bësh paketa për ulljen e taksave për hotele me pesyje dhe të diskriminosh të paguar të vëshë hotelet e vogla dhe bizneset e vogla. Kryqin qofë se ka ndodhur një rritje, ka ardhur si rezultati shifrave që vinin nga pandemija, së pari dhe së dyti, si një rezultat edhe i uh, i uh, avantajit konkurus që ofronë Shqipëria përsa i përket bregdetit të jukut. Jo ndo një, uh, një strategje veçan nga anaj qeveris. Mm -hmm. Ta baku, në bi 5.000 shqiptar, jeni shprejur ju, janë larguan në 6 mujojnë e fundit. Nga një keni nëzire këto shqifra? Uh, asë një nga shifrat që unë përdorë nuk i prodhonë partia demokratike. Mm -hmm. Nuk kemi asë zyrin stati, nuk kemi asë zyrë propaganda i që prodhojmë të dhëna. Po ku të referojnë e publikonë? Të dhënat janë të Eurostatit. Mm -hmm. Shqipria, ju e keni ndjekur besoj me shqetsim, ashtu se që ka ndjekur gjithë shqiptarët, ka qënë një nga tre vëndet për disa vite me radhë, me Afganistanin dhe Sirin, që ka pasur numërin më të lartë të zilë kërkuzve. Shifra të referojnë Eurostatit. Ndërko që me anijet e vogla drejt la manshit, një rrugë e rej që është eksploruar uh, së fundmi, kan, uh, shifrat kanë shkuar dhe në 700 uh, uh, azil kërkus në ditë drejt, drejt anglisë. Uh, në një periut saktuar dë vitit, ku stimulohi edhe nga moti. Uh, dhe këtu e në shifra jërë zakonisht uh, shqetsuse, të cilët mua si politikane më tregojnë që ka diçka që pëndohë dhe duhet kishin që një këmban alarmi për qeverin, që diçka nuk po shkon mirë, që nuk lidhët vetë me, me tregun e jashtëm, që nuk pëndodhë kjo në gjithë vëndet e tjera, dhe së dyti më tregon që mm -hmm. Shqipria është përsëri duke humbur atë avantaj që kishte me krahun e rritë të punës të arsimuar, sepse ku shdoj që largohet është sigurisht një moshe më të ullët. Dhe së treti, shqecim i ashtë zakon është largimi shtresës së mesme, sidomos në vëndet si Gjermania, Anglia, Amerika, Kanadaja, që vjen edhe si rezultat i rritjes taksave të shmimi energjisë elektrike sot është rritur për shtres në mesve, dhe në qofëse nuk shikojnë shpresë, në qofëse shikojnë vetëm si, uh, uh, si uh, burim të ardhurash për qeverin, pas njëherë për të stimuluar, dhe kjo, kjo munges shpresë dhe reflektohet me largim. Mm. Mirë, Zonja Tabaku, e rikëthejmë pak më mund djenë të kë zhvillimet e brëndshme në partinë demokratike, ditën e djeshme, gëmë parë një mbledhjet kërësis, më pas edhe mbledhjene këshullit kombëtarë, si e situata Rënda partisi demokratike, di e ta realiteti me dy grupimet? Uh, unë nuk duhet të të gënje dhe të të them që partia demokratike sot është me fort se kur. Që partia demokratike sot është gati për të marrë qeverisjen, por uh, di të të them që me 25 prill partia demokratike uh, pat një diferencë shumë të vogël sot me majorancën. Uh, 30.000 vota dhe sigurisht që kjo është një sinjal që partia demokratike e ka aty kapacitetin. Unë preferoj që mendimet e mija t'i apë në grupin parlamentar, t'i apë në mbledet e strukturave të partijës dhe mos t'a bëjë këtë diskutim banaj që studio televiz studiosh televizive. Besoj që kam folu mjaftushën për këtë qështje dhe besoj që ju e dini që në uh, diskutimet e mija uh, publike unë kam fokus kërësor kundështarin tim partin socialiste, vendimet e qeverisë dhe jo sigurisht ato që janë pjesë e debatit brëndshën të partijës demokratike. Janë zgjidhet lokale, keni njësur të mendonin partijën demokratike si do për zgjidhe kandidatët apo është ndëherët? Uh, uh, besoj që do ketë ko për diskutuar për, për të gjitha gjërë. Atë rëndësishme është që partijëa demokratike do tjetë uh, oferta opozitare e, uh, e zgjedhjeve lokale, e para dhe dyta nuk do të ketë absolutisht uh, një hartë ose shpërndarjet të tjilë uh, qeverise lokale si ajo e sotmja, ku ka vetëm një bashkit partizmora t'i ga. Bashkit posit? Po. Me pjesmarin zjedhe lokale. Do dili... Me fitore zjedhe lokale. A të po të themë, oferta bashkuar. sigurisht është partia demokratike, krahës asaj të Parti Socialistë, besoj që e keni të qartë, që nuk për mua nuk ka një dushim. Në kemi tre grupime, pra shojmë dy grupime të pëdëja, kemi Parti e Liris, a do kemi një opozit dhe mund të bashkuar në zjetët lokale. Besoj që do t'ja lëmë kohës dhe zhvillime në vim, ë, se si do të operohet për zjetët lokale, e sigur të është, por t'a përsëris dhe njëherë. Ka vetëm një kundërshtarë që është sot qeverisja dhe Partia Socialistë. Mm -hmm. Ndërko, zonja tabaku shpesher për e emri jua, jo më kotu pyta për zgjerit lokale, në rrasë se do t'ju propozohet nga partia demokratike, do të kandidoni për Tiranë? Uh, unë kam qënë bashkinë e Tiranë si zëvënd së kretare bashkije. Dhe e një mirë kërë qytetë uh, por uh, nuk është në ambicjet e mija bashkia e tiranës. Uh, jam në parlament, më pëlqen shumë punë në parlament, Partia Demokratike ka shumë kapacitetet tjera të cilat për bashkinë e tiranës mund t'jen më të përstachme. Po kjo nuk më heq mua në mënyrë absolute të gjithë kundërshtin, opozitën që kam bërë e do vazhdoj të bëj për kretarën e bashkisë Erion Velijajnë. Unë besoj që Tirana meriton një kretar bashkije, sigurisht dëshira ime është që tjetë i partizë demokratike dhe i djathë, po meriton një kretar bashkije të dejnë për Tiranën fatgjësish kjo sot nuk pëndodhë. Dhe uh, do t'jabë gjithë kontributin tim deri në momentin kur ajo bashkit të drejtohet nga partia demokratika. Mm -hmm. Të baku, si në raportet uaja me ambasadorin Amerikane, shikojmë takimet të shpeshta, një mardhënje cila duket të preforcuar, duket ditur realitetin se që fa në grupimin tjetër, ku Berisha i shpalu në ngrata, tu e se nuk qaset nga se lijetë. Më keni dëgjuar në njerë që nga 2009-a që unë jam në politikë dërim sot që unë të komentoj se si janë mardhënjet e mija me ambasadorin X apo Y, ose të diskutoj se qëfar është thënë në për takime, besoj që ato janë takime zyrtare, diplomatike, ku ajo që diskutojt aty, mbetet aty, komunikimet publike sigurisht janë të tjera, nuk besoj që do të ndryshoj sot mbas 12 vitesh për të filluar për të mburrur bëj një takim apo një tjetër. Ja, absolutisht, një këndvështrim për mënyrën se si zonja ambasadore e sheh situatën aktuale në Partinë uh, Demokratike. Kur... Për këtë duhet pyes një zonjën ambasadore. Unë di të të them yeah. që Partia Demokratike nuk ka ala tjetër më të rëndësishëm dhe më të fortë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe orientimi i Partisë Demokratike është sigurisht ai euroatlantik me rritjen e prezencës amerikane në, në, në Europë dhe me ndryshimin e strategjisë për rritjen e vëmëndjes Balkanit për ndimor, sikurisht që Shqipëria ka marrë një fokus tjetër dhe unë besoj që nuk ka asë një diskutim për partin demokratike që uh, do tjetë në të njëtë atë linja. Mm -hmm. Si kërëtare Komisionit të Integrimit, si po vion bashkëpunimi mes opozitës dhe qeverisë për reformat që të përshpejtohet pra edhe futje e Shqipërisë në bashkim në Europian. Êshtë uh, një fatë kejsi që dërim sot me gjithë se në bashkë hapje së konferesë parë uh, ndërë qeveritare, ne nuk kemi nga në i qeverisë absolutisht asë një informacion se qëfar po ndodhë, me planin e punës, me strategjin, me raportimet që po shkojnë në Bruxelles, ish, me strukturat, që normalisht parlamenti është institucioni përgjegjës për këtë proces. është e vërtet që qeverisja është po qeverisja, po parlamenti duhet jeti informuar për të kontroluar dhe mbiqyrur këtë proces. Por, aqësa është e vërtet që neve Uh, jemi duke ndryshuar ligjin për procesin e integrimit, që të rrisim fushin e parlamentit, dhe kjo është duke u bërë në, në, në dakortësimet gjitha palet politike në parlament, uh, të, të, të gjithë spektrit politik. Uh, derim sot nuk shohë në një angazhim të ri nga nga qeveris, në një reform të re, nuk shohë në një strategi të re ose në një vëmundje të shtuar, uh, por të siguroj që nga nga partijës demokratike, por dhe imja uh, personalisht, do të bëjt gjithë gjë që të këtë proces, duke e konsideruar këtë si mënyrën më të mirë për të rikëthyër Shqipëri në binartë të demokracisë, sepse sot kur nuk flasin për zgjedhjet lira, për kapjet pushtetit të gjyqësor, është vetëm si rezultati këti procesi që dërim sot kam betur në këtë situatë të përsëritur për 8 vite vetëm si rezultati i mungesës hapjes negociata edhe mungesës së vullnetit politik të qeverisë. Ok. Mirë, zonja Tabaku, unë ju falenderoj. Ka edhe një pyetje tjetër? Jo, thjesht uh, okay. si duke ditur edhe qëndrimin e zonjës Tabaku, por që është më shumë edhe në tek çështjet publike patjetër, por ka një Uh, hetim, ta temi kështu apo raport, uh, bazuar mbi financimet ruste, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në të gjithë botën. Keni një koment në një dimantë se anatemohet për mëzim basha për 2017-ën që mund të ketë marë para ruse? Uh, në 2017 në kur kjo ka ndodhur, unë nuk kam pasur asë një pozicion në parti që të kisha informacion për këtë gjë. Po kam dëgjuar disa nga kolegët e mi, atëherë, hmm. po kolegët mi tashmë sot, uh, të cilët uh, uh, e mbronin dhe thonin që partijat demokratike kur nuk ka pasur financime rusë. Sot po dëgjoj po të një të të kolegë të cilët po e sulmojnë. Nuk kam folur atëherë, nuk kam për të folur tani për muan politika rëndësi që ndrushmëria. Mm -hmm. është aqë e thjesht edhe është baltë me një person dhe pasajnë bas dy vitesh të heqësh këtë baltën ose të ndryshosh mendimin. ndimin. Pra ndaj politikanë duhet i kënë fjallët e sakta, do është ta shpesh herë edhe pak më pak se gjithë duhet, po të, vle, të, të të vlej fjalla. Mendimi im i atëherëshëm dhe i sotëshëm është e, që Partia demokratike s'ka pasur e s'ka përtë pasur kur e, e, lidhje me financimet ruse. Po ajo që duhet të bërë që Partia Demokratikët vazhdoj me kohën lartë, është hetimi i plot dhe transparenca e plot. E ndimon këdo, edhe ato që shanë atëherë, edhe ato që mbrojtën atëherë, edhe ato që shajnë sot, dhe ato që, që mbrojtën sot. Jeni pro një auditi apo transparenca që mund bëvi vetë partia demokratike në këtë qështje? Uh, Unë besoj që uh, institucionet e drejtsis duhet e realizojnë këtë, partia demokratike sigur që mund marë të marë i e sajtë të brëndshme, po besoj që uh, një hetim dhe një investigimi pavarur, besoj që ndimon gjitha palët që të dalim e kohë